Lulzim Basha nuk bën asnjë hap, duke ju kundër përgjigjur demokratëve që u mblodhën dje në stadiumin Air Albania në kuvendin e thirrur nga ish kryeministri Sali Berisha. Këshilli kombëtar i thirrur nga Basha miratoi një rezolutë në të cilën kuvendi 11 dhjetorit konsiderohet i pavlefshëm. Këshilli konstatoi se thirrja e këtij tubimi me pretendimin se po mblidhte një kuvend dhe të ashtu quajturat vendime shkelin të gjitha normat e statutit të PD-s që rregullojnë funksionimin dhe vendimarrjen e saj si institucion politik. Po ashtu në rezolut thuhet se tubimi i të dielës falsifikoi dhe përdori simbolet dhe logot e Partisë Demokratike në thyerje flagrante të normave statutore dhe ligjore. Sipas dokumentit, lëvizja Berisha dhe tubimi si finalizimi saj janë një përpjekje për të delegjitimuar institucionet e Partisë Demokratike deri në shpërbërjen e saj si forca më properëndimore në vend, duke synuar shndërimin e saj në një bunker për mbrojtje në interesave personale të Sali Berishës për balë shëbave. Me gjithse Basha ka arritur të siguroj kuorumin në këshilin kombëtar, jo të gjithantarët kanë qënë prezent. Një prej tyre Ilir Kondi vendosi që të braktis në mënyrë demonstrative mbledhjen. Kërkova të verifikuat kuorumin nevojshëm, gjë e cila nuk u pranua nga Zoti Basha dhe atmosfera e trajtimit të një antarit këshillit kombëtar ishte krejt e pa precedent në të gjithë djenin time, të prezencës time në forumet nga më të thjeshtat deri më të larta të Partisë Demokratike, kur militoj për 30 vjetësh. Se kush i lejon vetes të shkel procedurat apo të mos i respektoj ato në funksion të këtyre ngjarjeve, jetike për Partinë Demokratike është punë e tyre. Unë refuzoj të bëhem pjesë e një takimi miting. Këshilli kombëtar shkarkoi me 251 vota edhe propozimet e kryesisë së PD-s për shkarkimin e të gjithë antarëve, të cilët morën pjesë në kuvendin e Berishës, përfshirë këtu kryetarin e këshillit kombëtar Edi Paloka, deputet dhe kryetar Degësh.